Dhe nga kuzhina njërit, sot kam vendus me përgadit për iftor një fli, për bërse që na nevojitin për blumi, një kilogram mil, një liter, 1.7 litra pra me ujtë ftoht, një lukë të gjelës me krip, mandej për lyrje në nevojitin, 3-4 lukë gjelës plot me kosës e jogurt, vaj, një krem fresh, hopla, ose mundeni vetëm shmand, qka doni, mundi me përzdi shambull. Hedhim kosin në një enë, sepse kosi, nga kosi pro edhe, mandej hedhim një lugë të gjelës me krip, tek mili, edhe një lugë të çajit me krip të harqe. Tani hedhim hopla. Edhe një krem fresh ose shmand. Pa vlak si thoni. Ojk. Si do të e quani. E përzina edhe harqin. Po gjys gote të çajit me vaj. Por që është gote, tash e përgatitim brumin. 1 kg ill e ndava gjysën, e hedhim ujin e ftoht. Edhe tundi me tel të dorës, pra. Edhe ujnë tjetër. Edhe milin që e ndam. Tashti i përzina mirë, pra, me tel dorës, që mos me mbet asë një kukër nga mili, pra, në brun. Edhe fillojna me flin. Flin brenda. Jo, jashtë me saqë. Blumin e kemi tund, edhe tash e morim tepsin. Brumin e kemi përgatit, edhe harqin, tash e morim këtë shporetin që e kom bli elektrik, edhe tepsin e lem të nxehet brenda, sepse i ka griaqt nga brenda, shifni si kurse sa që me rrymë me thonë, edhe pjek shumë mirë për fundi edhe për mi, e kom shu për fundi edhe për mi në këtë programin, pra 270. Pia është nxehur shumë mirë, tash ti e lyna për fundi, me harqin që e kemi përgatit. Edhe ta shpillojna i qesim renat Bismillah. Pra në këtë shporet elektrik me të vërtet mundeni me përgatit çdo ushqim. Ja vlen me pas në shtëpi.
Koha është ftoft e ne. Ka herë s'kemi qit. Dhe qka, si kam thonë, plokat të rajte, kështu që sot vendosëm e qit një fli. Ta shëllqojnë atë programin veç për mi me pjek, ju të regoj tash. E në fund, e lëshojna për mi dhe për fundi, pra. Tash e mbyllim kapakun, edhe e lëshojna te kë programi, pra, që me pjek vetëm nelt. Mandej e qesim prap në fund, për fundi dhe për mi me pjek. Rendat mirë. Ta shëllina. Rendin. Tash e mbyllim prap kapakun. Edhe pjek rendi tjetër, tash prap e lyna, pra deri në fund sikur se flia që lyhen. Për çdo rendi, një rend harç, një rend blum. Rendin e fundit, pra, në basi e kryna, tash e lyna edhe për mi, edhe njëherë me orqin që këtë përgadit, edhe e lëshojna ta një shporetin 2 ondë, për fundi edhe për mi, që të zihet edhe pak flia edhe u kry. Edhe flia është kry, na jemi 4 persona, nuk na vyn as pak me shumë brum, për juve që jeni me shumë, normal që ju vyn me shumë
brum me dy fishu, edhe është pjekur pra perfekt. Fëmija tash prej shkolle hajnë që nuk jena gjerushëm të vogël. Unë e ha me të burrin kësmet për iftar. Juve përshëndes për zemërsisht, ju beft mirë iftar e ju, I said. Shala Allah e na prana në gjerimin. Deri në recetën e radhës, nga kuzhina e nerit të them, miru pofshim!